Durrësi është interesante. Tu doja të ndalesha. Durrësi është shumë interesante, pasi ka patur disa propozime më herët për ta drejtuar Durrësin, njerëz të rëndësishëm brenda qeverisë dhe brenda Partisë Socialiste. Pas diskutimit me zotin Rama, nuk është marrë parasysh propozimi i zotit Rama, por ideja është diskutuar dhe nuk e kanë pranuar si një gjarkë, pasi cilësohet si një gjarkë i vështirë. I vështirë dhe për shkak të gjitha grupeve që janë atje politike, të cilat kanë interesat e tyre, dhe është vështirë të krijohet një ekip i përbashkët, dhe për këtë arsye deri më tani është Ardian Çela, të cilët është aktualisht, kujtojmë që dhe zoti Rama është vetë deputeti Durrësit, dhe duhet parë se kuj do t'ja besoj Durrësin apo t'a lënë në këtë ura si që është Partia Socialiste në Durrës. Edhe Shkodra shumë interesante, për shkak se kemi parë gjithmonë Elisa Sferopalli për balë e Luciano Boshi, dhe kjo është një gare e redë, temi, pasi... Nëse, besoj zonja Sferopalli edhe sekretare kuvendit tashmë nuk do të mund të drejtoj më qarqe. Jo, do mund të drejtoj nëse do t'i jepet besimi, pavarësisht se duke parë gjithë aktivitetin e zonjës Sferopalli, ndoshta zoti Rama mendon që të mos i lejoj një qark për të drejtuar, por duhet themi që kur ka qenë në Shkodër, të paktën deri më tani që është aktualisht, zonja Sferopalli ka pasur një këshill dhe një urdhër, duhet themi, nga zoti Rama që nuk duhet të shfaqet shumë publikisht dhe duhet t'ia lindte të gjithë peshën politike kryetarit të bashkisë. Okay. Në Bejcin. Çka do të thotë që zonja Sferopalli, nëse do të jetë në Shkodër, nuk do të jetë aq e hapur sa të gjithë drejtuesit e tjerë, por disa zëra, të pak të brënda PS-s, ka gjithmonë që mund të levizë drejt Vlorës. Zonja Sferopalli është një okay. alternativ tjetër, por kjo mbetet për të parë, pasi zonja Sferopalli tashmë është kryetare e kuvendit, dhe pavarësisht se me të drejtë ju thatë, politikisht apo moralisht do ishte mirë që të mos kishte drejt një drejtim qarku, por gjithmonë ka patur edhe në kohën e Partisë. Edhe zonja Nikola në mos gaboj Lezhën. Po, ka patur gjithmonë edhe në kohën e Partisë Demokratike, ka patur kryetaria e kuvendit ka pasur drejtimin e qarkut, kështu që është një traditë që është ndjekur nga të dyja forcat politike përsa i përket drejtimit të qarkut, pasi është e rëndësishëm dhe në këto kohë që jemi tani është në kohën e fushatës është pothuajse barazvleshur nga pesha politike si një ministër, në kohën kur je drejtues politik për shkak të gjithë peshës politike që mban. Dakord, ne folim vetëm mbi emrat e drejtuesve aktual, nuk e di më pas nëse Rama do të vi vetëm me rotacion të këtyre emrave, apo mund të ketë edhe risi në emra totalisht të rinde që ne nuk i përmëndëm. Mbetet për të parë të dielën se qëfar do të vendosë, dhe atër do të kemi këtë përbalje politike edhe më qartë në qarqet kresore. Firela, unë duha të mbyllë me një pyetje, me qënë se i ditë më parë, pyeta në studio edhe deputetin e Partisë Demokratike, Luan Baqe, cili është shprehur që pse jo, pse duhet të bojkotojmë, pse të mos bëhet opozita, pjesë e Komisionit Posaçëm Antikorupcion që do drejtohet nga zoti Xhafaj. E pyeta nëse ishte një vendim grupi, apo i ti personali, dhe tha është një qëndrimi imi personal. Kjo për të mos bojkotuar më as edhe punën e komisioneve në parlament. Mund të presim lëvizje ndoshta nga java e ardhshme, flas gjithmonë në kampin opozitar. Vendimi i grupit i Partisë Demokratike, të paktën në komunikimin që ka patur ditën e sotme, është që të mos shkojnë. Po. Mos jenë të pranishëm në Komisionin Antikorrupsion. Por zoti Xhafe ka lëvizur me takimet me ndërkombëtarë dhe tashmë ka emra konkret se kush do ta mbështesë për sa përket SHBA-s dhe Bashkimit Evropian. Çka do thotë që me bekimin e këtyre dy partnerëve tan kryesor mund të bind apo ka bindur ndonjë nga deputetët e opozitës për të bërë pjesë. Paktën sipas zburimeve ka disa lëvizje nga deputet me nisma personale për të bërë pjesë e komisionit të Fatmir Xhafe dhe për të qenë pjesë e këtij komisioni për sa përket të gjithë punës. Por duhet parë se prania për deputetin që po flasim në këtë komision do të jetë pjesë e një ecurie për sa i përket zhvillimeve të mëtejshme të jetës dhe të karrierës politike të deputetit që mund t'i bashkohet, deputetit të opozitës që mund t'i bashkohet edhe komision. Flasim vetëm nga Partia Demokratike? Unë fola për një deputet të opozitës, që opozita nuk ka vetëm Partinë Demokratike, ka dhe Partinë Lirisë, ka dhe partitë të tjera të vogla të cilat janë pjesë e opozitës, por për më shumë të paktën do të merret një vendim për sa i përket të gjithë ecurisë, por të paktën sipas burimeve ka një lëvizje për të bërë pjesë e komisionit dhe do jetë një deputet i opozitës që do bëhet pjesë i komisionit Fatmir Xhafaj dhe në këtë mënyrë mund të kemi nuk do jetë vetëm për të qenë pjesë e këtij komisioni, por dhe përsa i përket ecurisë politike të karrierës, si do vijojë më tej, pasi kujtoj që vjen fushata, vijnë edhe të gjitha lëvizjet politike për shumë kurioz për emrin Fiorella. Një nga dy deputetë që i takojnë opozitës në këtë komision?
do jetë një dhe paktën kjo është lëvizja parë, pasi mund kemi lëvizet të tjera dhe mund të edhe mund të futen në lojë. Sa deputet ka opozita në këtë komision? Dy i takojnë. Jo, apo më shumë. Ka më shumë opozita, pasi është me 11 anëtar, 6 janë nga opozita dhe nga majoranca dhe 5 nga opozita, por një prej tyre do të jetë paktën do të kërkojë që të bëhet pjesë e këtij komisioni për të bashkuar majorancës. Nëse do të bashkohet majorancës vetëm në komision apo do shkojmë më tej lëvizja, kjo mbetet për të parë në ditën e vijim. Do të jenë interesante gjithë shtatori përse përket lëvizjeve ose siç është quajtur merkato politike, por duke referuar të gjitha zhvillimeve që kanë qenë në muajt e fundit, pasi nuk është një vendim që mund po merret në këto momente. Por nga ana tjetër duhet të themi edhe përsa i përket opozitës në tërësi për të plotësuar gjithë komisioni, nëse do të futen në lojë për të bindur në negociata dhe ndërkombëtare, SBA-BE, për të ofruar opozitës një garanci për të qenë pjesë e këtij komisioni. Na shtove edhe më shumë dilemat edhe dyshime, sidomos nëse flasim për emra, megjithatë shohim çfarë do na sjellë java e ardhshme. Fiorella, faleminderit dhe punë të mbarë të dielën. Faleminderit.